Thot Ibn Hajar al-Asqalani, në këto ditë është një ibadet, është një adhurim, që një herë një vit vin për besimtar, edhe ajo është thërrja e kurbanit. Është një adhurim që çdo besimtar, i cili i ka mundësitë, është mirë dhe është e hudhës që ta krijnë këtë ritual, ta krijnë këtë ibadet, ta krijnë këtë adhurim. Ato dietarë, vlezdashër dietarë janë dy palë. Një parë thonë as sunet i fortë. Është një punë e madhe, është një punë e lavdruar, është një punë që është mirë ta krijnë çdo besimtar. E një palë tjetër e dietarëve, anon sa është obligim, është farz, është vaxhib. Ai i cili ka mundësi me therr një kurban, edhe nuk e therr një kurban, çumica apo një pjesë dërmuese dietarëve kanë thonë se është mëkatar dhe është gjunaçar. E dikush prej juve ka më pit, po xha sa më therr, vëllezër të dashur, minimumi, minimumit është krye familjari. Krye familjari ta therr një kurban të im, të vogël që i bjen dele apo dhi, bakti të vogël dele apo dhi, e cila është mbi 6 muaj. Nëse e therr krye familjari që i bjen baba, ma automatizëm i kap edhe bashkëshortën, po i kap edhe e vlat, nuk ka nevojë me therr askush, po therr vetëm krye familjari. Po dikush prej pranishme mundet me thonë, hoxha, po a ban ta therrin një për mu, e një për bashkëshortën, e një për e vladin, tham halal qoftë, po ban, po lejohet. Mirë, po gjithashtu, edhe një herë potencoj edhe e tham, mirë, edhe është e udhës gjithë se cili prej neve, t'ja ban farz vetit, t'ja ban obligim vetit, jo prej Allahut po vajt vet, t'ja ban farz vetit, që minimum ta therë një kurban për këtë familjen e vetë, e ta merë mëshiren, rahmetin, shpërblimin, ta shpërndon për këtë familjen, edhe me lejen Allahut nuk është shtrejnë. E di që vëllezër të dashur, jemi me një kohë krize, jemi me një kohë ku ekonomia jonë është minimum dhe ka krizë ekonomike, ama vëllezër të dashur, kur po kemi mundësi me pagu smetk 1500 denar telefoni, kur po kemi mundësi me i pi ka 2 paqeta cigare, ka 140 denar, vëllezër të dashur, në ditë veç pakoje, nisja prej sotit, nëse i ki pi 2 paqeta duhan, pi e një, vallaj vëllezër të dashur, kemi arritë qëllimit. Kemi arritë qëllimit, po dikush për juve ka me thonë, hoxha, pune nuk e pi duhonin, apo dikush për juve ka me thonë, hoxha, shka i pik veç të duhonin, pa e marë shembul duhonin, pa e marë shembul duhonin, se kemi shumë pun luksi, shumë pun taraqëlluku, që ne i bajmë me konë që një pjesë, jo me nalket, s'po thamë në laniket, se nuk kemi mundësi me nalket, po me zvuglu intensitetin e taraqëllukut, me zvuglu intensitetin e luksit, i arim qëllimin për me therë një kurban. Pra vlezdashër shartin, sadakajën, se kurboni, logaritet sadaka.